Takimi më i çuditshëm në emisionin e dashurisë ditën e sotshme ka ndodhur midis Laura Dervishit dhe Jeroan Jerës. Të dy këta kanë bërë një takim në studio 4 minutësh, por ky takim nuk ka rezultuar aq i bukur pasi djaloshi në fjalë më shumë është marrë me djemt në studio se sa është fokusuar tek vajza që kishte në krah. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai ka treguar eksperiencat e tij në jetë dhe padyshim tregoi se kishte një sër eksperiencash, madje po të mblidhje të gjitha eksperiencat e djemve në studio nuk janë të barabarta me ato që Jeroani kishte në jetën e tij deri më tani, gjë që bëri që Laura të mos e merrte seriozisht dhe kjo ndodhi ashtu në studio. Laura braktis takimin dhe duket se ky ka qenë një ndër takimet më të shkurtër dhe më të çuditshëm në program. Thank you.